do të shkojmë në Korçë, pasi fermerët e Korçës kanë problematikat në fakt të hershme, ku duhet teksuar se depot e drithrave në një prej zonave më pjellore në Sheqeras kanë betur stok, si të grurit ashtu dhe të misrit. Armand Brau ndodhet atje. Përshëndetje Mandi, sa ton grur dhe misër kanë betur ende pashitur dhe çfarë thon fermerët? Nuk gjejnë treg apo çmimi është më i lartë se ç'duhet? Ju përshëndes, Nertil. Bëhet fjalë në fakt për fermerët e fushës maliqe, të cilët pas e patën një vit korjesh, pasi dhe nuk u favorizua shumë nga kushtet atmosferike, sot ata po përballen me një tjetër të pak të duhet të thënë fatkeqësi. I gjithë prodhimi i tyre gjendet përsëri në depot e tyre, afër 80% i prodhimit të fermerëve në Drithas, të mëdhenjë dhe fermerëve të vegjël, ndodhet në... Kjo ka ardhur të paktën sipas disa problematikave të ndryshme të cilat ata veti referojnë. Është hyrja e prodhimeve nga importi, ajo që krijon destabilitet dhe çrregullim në treg sipas fermerëve dhe bën që malli i tyre të mos shqitet. Nga ana tjetër duhet thonë se kostot të janë shumë më të ulta se kostot e prodhimit. Nëse flasim për një kosto reale që do të mbulonte edhe koston e prodhimit, por nga ana tjetër edhe fitimin e fermierve, do të ishte 40 lek për kilogram gruri, por momentalisht çmimi i tregut është 25 lek për kilogram. Kështu që është shumë herë nën koston dhe nën fitim. Në fakt, ata shprehen se rritën, në vitin e shkuar rritën si përfaqen e mbjell me grur dhe misër, edhe fal asaj që ishte dhe porosia nga Ministria e Bujqësisë dhe Ministria Krimsa, e cila në brithirje për atë kohë për fermerët, që të shtonin sasi dhe misër, për shkakun e vetëm se do të kishte një krizë e cila vinte nga lufta e Ukrainës me Rusinë. Por, së fundmi, edhe pse respektuan këtë thirrje, edhe pse ju bashkuan kësaj thirrje, duhet thënë se gruri dhe prodhimi tyre kanë mbetur stok. Dhe në këto kushte, sipas tyre, shteti nuk kanë të ryrë për të rregulluar tregun dhe shqitjen e prodhimit të fushës së maliqit. Dhe përballë këtij fakti ata mbetën të trishtuar, sepse gruri dhe misri duhet ishin shitur që në muajin tetor të vitit të shkuar, por ai është ende pa u tregtuar. Kështu që rrezikon që edhe të hidhet pasi siç ka një kosto që në qoftë se ata nuk e shesin brenda pak muajsh, një miz fillon të dëmton grurin dhe nga ana tjetër brejtësit dëmtojnë edhe misrin duke krijuar humbje shumë të mëdha. Dhe ata mbeten të paktën në mëngjirin e fatit dhe bëjnë një apel deri tek shteti të paktën që të ndërhyjë në rregullimin e tregut tyre dhe mundi tyre të mos ikë kot. Faleminderit Mandi, do t'jemi sërish me ju në të tjera lidhje të drejtë për drejtë nga qarku i Korçës, një problematik në fakt shumë e rëndësishme kjo, përsa i përket shqetësimit që kanë edhe fermerët e Sheqerasit, në fushën e Sheqerasit, në Maliq, një prej, si që është zona e Myzeqes, edhe fusha e Maliqit është një zonë që prodhon shumë në grur, në misër dhe jo vetëm, por me sa duket me ton të tëra, si grur, ashtu dhe misër kanë mbetur të magazinuara, për shkak se nuk ka treg për të shitur.